Ne urojmë që përkushtimi për anën shpirtënore të njeriut gjatë jetës dhe solidariteti shoqëror e farefisnor të mos jeti kufizuar vetëm në këtë muaj, por të jetë në secilin muaj të gjithë vitit. U dëshiroj fest të gëzuar, u dëshiroj qaste të lumtura në sofrat e tyre të gjithë besimtarve. Zoti ja bëft kabull të gjithë agjeruesve. E dim që nga lufta e fundit qlirimtare, 37 hoxhallar, imam, i kemi dëshmuar të kombit sot, dhe në këtë stinën e pranverës, kur për çdo ditë përkujtojmë masakra dhe beteja, na duhet të ecim midis varrëve ku ka emrat të martirëve e dëshmuarve, në mesin e të cilve aq shumë janë edhe imam e aq shumë janë edhe besimtar. Kjo tregon për rolin e madh që ka pasur bashkia islame për çështjen tonë kombëtare dhe ne jemi për herë falënderues e mirënjohës.